Kryeministri Berisha ka akuzuar kreun e opozitës Edi Rama se po gënjen çdo ditë se do të ndihmoj biznesin duke hequr taksat. Gjatë një takimi me një grup biznesesh në zonën e Tiranës, Berisha i premtoi supermarketëve se për sa kohë që do të jetë ai në pushtet, nuk do të ketë rritje taksash, ndërkohë që i cilësoi deklaratat e Ramës për heqjen e taksës së biznesit të vogël si antiligjore, sipasi shteti nuk mund të funksionojë pa patur një sistem fiskal që taton bizneset. Edhe ne kemi tmetat, kemi defektet, kemi problematikat që duhet të përmirësojmë. Por i kemi. Por pse vjen ai? Vjen sepse shef që taksa 10% është një tërheqje e madhe për te. Shef që një qeveri që vendos taksën 10% përpiqet me çdo kusht të nxjis biznesin. Është një veprim i pabes. Që u bëhet qindra e qindra investitorëve që këto 4 vite kanë investuar në Shqipëri 4 miliard dollar. Thotë nuk po e ve për fitimin, por po e ve për rrogën, qesharak. Duke dëgjuar problemet me të cilat po përballet biznesi, kryeministri u detyrua që të komentojë edhe vështirësitë që ka patur sistemi energjetik në shpërndarjen e energjisë. Jam një biznesmen që vi nga Greqia. Kam ngritur një punishte në një zonë këtu afër dhe problemi me të cilën jam përballur gjatë gjithë kësaj kohe është mungesa e energjisë elektrike. Nga rreth 9 muaj që kam këtu, gjysmën e kohës punishtja nuk ka punuar fare pasi nuk ka patur drita. U kaluar në një periudhë të vështirë, e cila kishte për shkak të vetëm mos menaxhimin si duhet të kompanisë së shpërndarjes energjisë. Unë do t'i kërkoj entit energjetik të bëjnë nërhyrjet më të shpejta për të krijuar furnizimin optimal të energjisë elektrike. Sipas Berishës, premtimet e partisë së tij janë konkrete dhe të realizueshme dhe jo si ato që bën kryetari opozitës. Unë shoh që ajo është një kaos total dhe e keqja është se po shton çdo ditë numrin serin e pafundme të gënjeshtrave apo të bugvaleve që po i servir publikut shqiptar, por ne të vazhdojmë.